Në këtë studio të emisionit tok nuk do të ketë vetëm personazhe publike. Nga ky sezon këtu do të jenë edhe personazhe që ju nuk i njeni, por që në vete bartin histori interesante, histori suksesi dhe histori emocionale e tek të cilat me siguri do ta gjejmë edhe në veten. Një rrëfim i tillë emocional vjen sonte në tok, por para se të nisim bisedën me të ftuarin, do të ndjekim një prezantim shumë të shkurtër të tij dhe historisë që ai do ta rrëfejë në këtë studio të tokut. Jam Qendrim Gashi nga Kieva Malisheves, jam 26 vjeçar, jam student i Fakultetit Juridik, Universiteti i Prishtinës. Historia ime ndel lidhet me vllahun tim Besartin, i cili ka ndruar jetë nga leukemia. E me që jemi këtu në fushë sportive, mund të them që Besarti ka qenë njëri më sportiv që e kam njohur deri tash. Qëndrim, mirëmbrëma, mirë se erdhe në tokë. Mirëmbrëma, mirë se u gjej, faleminderit. Faleminderit edhe ty, faleminderit që pranove ftesën për qenë i pari në këtë cikël të emisionit tokë, në këtë cikël të rrëfimeve. E para po duam me të pyet si një i ri këtu në Prishtinë që jeton, edhe pse vjen nga Malisheva, si po shkojnë punë për ty? Si, ti ke studiu, sa ID juridikun, apo? Po, jam student e fakultetit juridik. Vazhdo pra. Po, jam përfundim në studime. Pse i re mirë është, mirë jam studime, mirë jam e punë, kështë që... I knaqërën, po, mirë për shkojnë Prishtinë, zonë. Mirë, super, mirë. Për gjithë shikuesit, dua të regoj që gjithë shka ka nisur për këtë cikl dhe ideja pra që të kemi rrëfimet e tila në tokë, kur ti ke shkruajtur pas transmitimit të emisionit me, Gjeraldina, me zonën Gjeraldina dhe Gjepi, ku ke të reguar në fakt që ka qenë një frymëzim për ty, por edhe për familjen tënde rrëfimi i saj në studio të emisionit. Dhe sonte dua ta nisim me ty biseden me gjëra të bukura, me qenë se ka gjëra të bukura, natyrisht ka kujtime shumë të bukura me Besart, me vllajin tënd. Kështu që e para që dua ndalem janë raporti që ke pasur me të. Ajo që çfarë e ka veçuar raportin? Ti je më i madh, por gjithsesi keni qenë shumë të lidhur. Po, mirë, thajë ti në fillim, Gjeraldina ka qenë frymëzim për shumë raste të tilla që kanë kalu, edhe për ne si familje. Ne dëshirojmë që edhe ne të jemi frymëzim për rastet e tjera. Po, me Besartin, përveç se kam qenë vlog, e kam pas edhe shok të shkollës, shok të rrugës, që kemi kalu shumë sfide edhe shumë qaste të mira bashkë. Po. E më me thonë lirisht që njeriu jeton përmes momente dhe kujtime të mira. Me Besartin kemi pas shumë që kemi kalu momente të mira dhe në ato momente të mira po jetoj. Kam qenë së bashku me të qysh nga shkolla fillore, në shkollën e mesme, dhe se gjithë do të ri, edhe ne kemi pas ato qasët e mira, sfida dhe gjitha, po si vlazë që kemi qenë, kemi kalur gjitha së bashku. Pra, edhe pse më i madhë, prind kam pritur që bashkë ju po. Fusin në shkollë, dhe më thane klasën e parë. Edhe po, edhe pse jam një vjetë me masë i Besartit, po prind nga kanë dërguar së bashku në shkollë, edhe shkollën fillore, shkollën e mesëm, gjithmonë bashkë me Besartin, për këtë arsye më thonë që jam kon më i lidhur me Besartin sa me pjesën tjetër të vëllezërve të motra, se kem kalu shumë kohë së bashku me to. Si ka qenë Besartin si person? Besartin si person ka qenë një person shumë i hareshëm, një person shumë sportiv, një person shumë i dashur për gjithë, dhe kudo që ka qenë Besartin, më thonë që u kanë një ambient shumë i mirë, sepse u kanë i rrethuar me njerëz që e kanë dashur, me njerëz që e kanë respektuar. Edhe pse më më i madh se ai gjithmonë paka shumë jam kanë në krah me ton gjithë. Se u kanë njëri shumë i gjallë, një njëri shumë i pranueshëm për tjerët. Më më thon u kanë njëri më sportiv, njëri më i hareshëm që e kam ju deri tash. Po. Kjo pra e ka veçuar edhe pjesa që ka qenë shumë sportiv dhe jo kot këtë prezantimin që e pa më herët, prezantimin tënd e bënëm pikërisht në një fush futbolli. Po, kur tham shumë sportiv, edhe kështu është njëri shumë aktiv, po kanë shumë i lidhën edhe me sportin. Po. Për këtë arsye edhe shumë në kushtet e kanë njohë se ej ku jeni njëri sportiv. Edhe për këtë arsye na edhe e kujtojmë sa të tillë. Njëri shumë i gjallë në gjitha aspektet. Në rrosin zënë cili ka qenë më i mirë, te ajë. Si në zënë se unë kam qenë më i mirë se ajë, po edhe ajë nuk u konë i shumë i dopt. Që do të që ty të karon mija po detyrat edhe këto gjerë në tjera. Po, po, fa që ashtu. Të rëfim tëndin e kom tituluar në mbrëmjen e maturës pa vllajin dhe shokin e klasës. Për shkak se gjatë këtyre ditëve kur jemi takuar dhe kemi folur për
këtë emision. Ajo që më ka prek më shumë t'i ka qenë pikërisht mbrëmja e maturës, që më tregove nuk keni arrit me qenë bashkë, me qenë se ka qenë periudha kur vetëm është shfaqur së mund, është shfaqur së mundja dhe kërkesa e ti, domethënë nga lartë që ti me qenë patjetër, është realizuar nga ti. Po, është realizuar. Po, e mire tha që njeri harrohet vetëm atëherë kur nuk fitohet nga të gjallët. Me besartin tregova kemi pas shumë plane, shumë ambicie për të ardhmen. Për fat keqësisht nuk arriti shumë për tyne të realizojmë. E ceket e mbrëmje maturës, po smundja e shfaqur në periudhën janar shkurt të 2012-s. Ne atëherë kemi qenë vetëm maturantë të shkollës së mesme. Edhe në mendje tonë, në planet tonë kemi pas se si dhe qysh kemi kalu në mbrëmë maturës, që ka pas mbrëmës maturës, por fatkeqësisht ne na u shfaq një problem shumë të jetën, një problem shumë i madh, një sfidë e jetës, nuk kisha mujtë me thonë lirisht, ju shfaq që smundja e leukemia akute. Dhe në atë moment të me thonë që qëllimi ose forta jonë ka qenë që atje me besortin, dhe gjitha ato plane dhe ëndra që i patëm njëherë i largumë, po ju me thonë që i përfundojmë. Po, jeta është e tillë dhe ju shfaqen këtu falë vështirësi, ju shfaqen smundja që dhenë edhe unë juftumë nga si familje, si shoqni, dhe filloja periudha ku gjithë shka duhet bojnë për vesartin. Dhe ne për gjithë tyre vitin që kemi kalu, kemi bo që mos, kemi ble dhe mjetit që ju vendohë shumë një shumë e ma dhe për të dhegu jashtë vendit, mirë a ju arret nga familja, nga gjithë shoqnia, nga gjithë njerë që në kanë dimu, në kanë dalë në kra. Dhe shkoj një periudhë, e dërguam për shërim jashtë vendit në Turki. Shërimi ty ka zgjati për plot 2 vite. Dhe në kohën kur besarti ishte në proces shërimit në Turki, ishte koha kur edhe afrohi mbrëmje maturës. Po, fatkeqësisht besarti nuk mund të ishte ato prezent, dhe unë thjesht nuk mund da me shko si vla, si shok që kisha dëshirë që ajtë jetë ato, se në fakt thash të regova... Të kërkun me shko? Të regova në fillim, ku në kam menu që shkollën fillore, shkollën e mesme se me përfundoj, ama në bëmë mjenë ma veçantë për ne, besarti nuk jetë mjesën tonë. Po momentet, sa ma shumë afrojnë mbrëmje, nuk e përmend që ajtë, dhe besarti më kontaktoj dhe tha që nëse ti nuk shkon nuk du të flasë asë njëherë në ty. Tha ti shkon mbrëmë maturës, tha i ato e për mu, tha përveç se i si që ndrim, tha shkok na që dhe tha e valdëzë dhe për mu. Dhe ka qenë momentet e fundit, kur unë pata vendosë, me në thonë lesh ose urët e fundit, kur unë vetëm pata vendosë me shku dhe në mbrëmje, kam shku, okej, e kam shiju, e krejt, po asë njëherë nuk me thonë që ka qenë e ndjenja që unë e kam prit për më kumbrëmë maturës, po që se bëna shijet, anështë e tjilë, edhe pse jetë a vazhdojnë, po kujtimit e në ato që e mbojnë besartin gjallë, kujtimit e ato që e mbojnë besartin në mesin tonë. Më dje, ka iniciativa, ka pasu iniciativa shumë të mira për cilat një edhe flasim pas pak? Për plët 2 vite, ne si familje, si shoqni, dhe më thonë, jemi konë gjithë pas besartit. Edhe për ato 2 vite, ne kemi bërë që mos për tonë. Dhe më thonë, kemi përve që kemi qenë fizikisht me tonë, nga konë shpirtnisht me tonë, kemi dhe oflu edhe ndihma materialisht. Gjithka që është dashtë, domthonë për 2 vite ne kemi lënë gjithçka ato, ne kemi lënë anash. Dhe fokusi vetëm ka qenë shërimi i besartit dhe kthimi i tij në mesin tonë. Por fatkeqësisht për plot 2 vite që ai pat besartit shërim, fatkeqësisht mas 2 viteve nuk arriti ta mbosh smundin që ne kishte. Dhe në moshën besartit në moshën 18 vjeçare u identifikua me leukemi akute, ndërkaq në moshën 20 vjeçare pikërisht në shtator, me 37 2014, besarti veç kthehet në Prishtinë dhe ndron jetë në klinikë. Ka qenë moment shumë i shtije, moment shumë i rënd, sidomos për familjen, për shoqërinë, për gjithë ata që e kanë njohur besartin, për gjithë ata që e kanë ndihmu besartin, edhe pse nuk e kanë njohur. Pas fatkeqësive të këtilla, shumë shpesh është vështirë që familjet ta marrin veten. Si ju si familje e gjetët këtë, ku edhe ku e gjetët këtë frymëzimin për të vazhduar tutje dhe këtë vullnetin? Në ka do është 2 muaj ose 3 me rimarë vetën. Edhe kemë do është që imazhin e mirë të besartit, busqeshin e besartit dhe sportivitetin e ti ta të regoj me diçka që kam kujtu nga gjithë, me diçka që kam mu pranu nga gjithë e kam mu kujtu njërë matë mirë të mëndshme. Nuk kemi qenë fokusun që biblioteka do tjetë kujtime më imi për tonë.
kemi qenë mesin, kemi qenë kemi pas shumë mendime që me qëka ta kujtojmë Vesartin, po erdhën në përfundim që biblioteka është, më thonë, akti më i mirë, ose më thonë që është kujtimi më i mirë për tonë. Të mos, libri është kujtimi më i mirë për një person. Të mos, Vesarti që ishte në Zanes, dhe shumë sene e lidhen edhe me shkollën, e lidhen me biblioteken, e lidhen edhe me librin. Dhe ne si familje, si shoqni, erdhën përfundim që ta ndërmonë një iniciativë, sa të do që është edhe mshme, po të neon të akshirë me dhe anën humanin, neon që ka me kontribu për gjithë, por në ose ti latjet e frumëzim dhe për tjeret. Njërë që mos të jojmë që dorëzohemi para sfidave tila, sepse në jetë se cili prej nesh ka më përbalë me sfida, urojmë që të jenë sa më të pak të ose të mos ndodhin fare, po e rëndësishme është që ne mos dorëzohemi para tyne dhe ti tregojmë të tjerëve që nuk jeni të vetëm. Jemi ne që na ka ndodhur, janë të tjerë që i ka ndodhur, është rasti i Geraldinës që e cekë që po. E ka rimor vetëm se ka qenë frymëzim mas pari për mu dhe për gjithë tjerët. Do të thotë që ne nuk duhet të lejojmë që ne humbim në këtë rast Vesartin tash nani si familje të dorëzohemi. Falënderoj Zotin që e kemi rimor veten, kemi vazhdu prapë rrugë tona, kemi vazhdu prapë shkollimit tonë, punën tona. Po kjo nuk do të thotë që ne kemi harruar Vesartin. Ne jetojmë për to, punojmë për to dhe kemi bërë çmos për to derisa të kemi frymën e fundit. Dhe biblioteka ka qenë një iniciativë e jashtëzakonshme. Atje ne kemi qenë bashkë me ty edhe atje të kam pasur, vërtet ke pasur shumë emocione kur kemi hyrë në shkollë dhe në momentet kur na ka rrotë shëtitim në për korridoret të shkollës, e di që ka qenë shumë e vështira dhe e ke shpre. Do të shohim në materialin nga biblioteka dhe besoj që do të jetë edhe një shtytje që shumë shtëpi botu sepse jo të sjellin libra, po me qenë se ka nevoj që ajo bibliotekë të ketë tituj të ri, por edhe pse jo edhe libret që janë botuar më heret, dhe me pas ne do të kthehemi për të vazhduar edhe për pak minuta bisedën me. Qëndrëm, pas një kohë prapë në atë ambient, edhe në material që ishte emocion. Ma. E vërtej, tash po flasë në emocion këtë tjetër, sa do që më lëngjena këta shakëton, po që është ndihem shumë krenor për këtë vejpër që e kena bëllë. Edhe është për mundi. Edhe që sot e shijojnë shumë lexues ato. Dhe jam kënaqur që kemi arritur me bëu diçka shumë të mirë për mos pari për emrin e Vesartit, por vetë shkollën fjalë. E vërtetë është se sa herë që kthehem në atë ambient, në atë shkollë, në atë bibliotekë, sa do të shkoj shpesh e vizitoj e krejt, prapë ndjen një emocion edhe të veçantë. Se mos pendeli edhe këto kur ishim atë ditë në xhirime, kujdestari në klasën e takova, dhe më pyeti si je. Thashë që e mirë, na ke hub krejt, nuk po na viziton. Thash me punë, me studime.
tha po të pyes ti sa se... të kam pyet po. Po, tha po të pyes ti tha se Besorin ta e ke në çdo herë këtu. Po, se biblioteka ka emrin e Besorit. Biblioteka e Besorit, figura e Besorit, gjithçka e ambient, ndelihet me historinë dhe vetë Besorin. Në fakt, po se po ndërpres ndërm, e kisha në plan që të futesh me në klasën ku keni qenë bashkë, mirë po, duke pa emocionin tënd ishte pamundur, kështu që nuk bëna më. Tregu, sa herë që e vizitoj, tham, hajtë se jam më i fortë këtë herë, po prap emocionet janë ato që po na tradhtojnë. Po më thash janë emocionet përzine, janë ndjenja që sa ndihesh i mërzitur, por më thonë që ndina shumë krenor, sepse Besorti kujtohet në mënyrën më të mirë, Besorti është prezent në mënyrën më të mirë në atë shkollë dhe në atë rreth. Më thonë që po, uroj dhe shpresoj që këtë ata lexues që kanë marrë gjenerat pas gjenerate, ata kujtojnë Besortin ashtu siç e kemi kujtu na, ashtu që shukon në mesin të, i buseshur, i hareshëm dhe i doshëm nga gjë. So, po mi e mirë që po vret kë ndryshimi i emocionem, dhe më dhe kur flasin tash për një pjesë, për një iniciativë që vërtet ka rezultu sukses shumë, edhe duha di që e kujtë saksisht ishte, ishte ideja jote, ishte e familjarve tjerë, si nisi pra? Tregova që në, me thonë, në saksisht në këndosh 6 ose 7 muaj për me përfundu këjtë tonë si iniciativë. Po. Edhe tash përveç biseda familjare me shokë që i kemi pas që duhet me bon diçka me rastin për vjetorit Besortit, saktësisht ka qenë ideja e imja edhe një miku tjetër. Edhe përveç në marrë kuptohet me sugjerimet edhe këshillat e familjes. Edhe po erdhi në përfundim që po duhet me bon bibliotekë. Në hapsirë me që kesh në mendje që ku duhet të avojmë, po, hapsira shkollës. Se është hapsirat në ambjentet e shkollës, dhe kemi shku në bas procedurave këtë ato që kërkuar me leje në shkollës, të komunës, të ministrisë gjitha, dhe nga gjithë u pranu kjo se iniciative jona, dhe më në kemi posë në beshetin e tyune, dhe këtë që nga kam bejtë neve ka qenë që të fillojmë iniciativen tonë. Dhe kemi publiku spari se iniciative të familjës të shoqënis, po pas taj kemi publiku edhe për mes media, dhe në pas kemi doshë që tjetë iniciative hapur, ku gjithë ata që dëshirojnë më një kontribu më konë pjesë sojna. Kjo të është fillues iniciativ humani të regova, po që ka pas për qëllim që të kujtohet Besorti, po të ndihmohet shoqënia në fjallë, së të mos të ndihmohet vetë shkolla që ka pas nevoj për një bibliotekë tjilë. Dhe në ka doshtë të regova 6 muaj kemi kalu në për sfida, në për kërkesa, në për pritjet mira që në kanë ofru, së të mos të fillu për media, shoqënisë, institucionit të ndryshme, kemi pas gjitha dyrë të hapun. Dhe më thonë që ka rezultu një iniciativë shumë sukseshme, një iniciativë që e kemi fillu, por nuk kam prit që kam e shku ka që mirë. Po falë Zotit, shkaj shumë mirë gjithë shka, dhe pikërisht me 37 tovi që bo finalizimi sojna, me rastin për vjetorit por, të humbjes Besortit, e u bon edhe hapja e bibliotekës. Dhe kur e këthejta shkurit më ropa dhe shot që kemi bon një pun ka që të mirë, thamë, njëri dërzuat vetëm atëherë kur aj dëshirë më dërzu. Edhe unë thamë që në më marë kuptuaj, për gjithdo kanë humbjet në familje janë humbje matë mëja se e tjetra, qoftë për më rrasu ishë mosha që e ka. A më mirë që ne si familje, si shoqëni dhe pas humbjes Besortit, kena gjithë forësën, kena gjithë vullnetin, e kemi dash që humbje në Besortit, ta këthejmë në fitore, ta këthejmë në forës, dhe forësën ta këthejmë në dije për nëzënët e kësaj shkolla. Shumë mirë e mënduar kjo. Shumë mirë dhe ja, edhe sot po flasim për edhe pas disa vitesh prapë po flasim për këtë bibliotekë dhe këtë iniciativë që le ta themi edhe një herë ka nevojë për freskim me libra, kështu që uroj gjithashtu ti botuesi. Ne fillim kemi filluar iniciativë e hapur për gjithë. Edhe këtë kjo është si donacion, do të thonë lirësh për shkollën për nxënësit e asaj. Nuk është që kim punsuar ato se jemi na pjesë e tyre. Thjesht është si, do të thonë dhuratë për shkollën ose për rrethën aty. Po, iniciativë, biblioteka ka nevojë, të kuptohet, biblioteka pasurimi saj sa më shumë libra, sa më shumë gjana që janë sa më praktike bibliotekë, dhe gjitha ta që prapë dëshirojnë me ndihmu biblioteken, janë të mjësorën, me shumë knatësi i presim, edhe vizitor, si vizitor, po edhe si kontribut të biblioteke. Po. Për të këty pak tek ajo që fëtaj në fillim të emisionit që bashkë keni pasë shumë ëndra, shumë plane, cilat kanë qenë disa nga ëndrat e Besortit? Me Besortin të rëgova që në fillim, unë më shumë jam konë i dhonë mas iniciativave, mas shumë ëndra. Besorti ka qenë, ka pos ëndra, këpto që gjithdo e ri, po ka qenë shumë maj prej në to. Nëse Besorti ka thonë që duhet të bëjmë këto, e ka bëmë. Të rëgova, ëndra ka qenë me shumë bromën e maturës bashkë.
por fatkeqësisht ajo nuk u realizu. Ander ka pas që me fillu studimet, gjithmonë ka qenë një dhonë mas sportit tregova, dëshjetia ka qenë që jetë student i fakultetit duhet fizikës, por fatkeqësisht edhe ajo nuk u realizu. Po, këtu e këtë ëndrat që kemi po me njëherë pas përfundimit shkollës mesme, e kuptohet. T'jenë bashkë, t'jenë t'lumë tërë t'kallojnë kohës bashku, por fatkeqësisht në goditi kjo periudhë shumë e fështirë, që e përjetumë nësi familje, po... Por e tha që ti sot jetën edhe jetën e tina, po, ato që ai ka dashur edhe që... Po në jetojt për besartin, me jetë në shoqënisë, që në vjen ka ditë përveç që familja, në ka ditë shoqënia njajtë, në ka ditë shkolla njajtë, shumë të sena ne kemi pasë përbashta. Sot, kur do që jem me shoqënin besartit, dhe me shoqënin dhe jetojmë edhe rrimë edhe siko për besartin, edhe sa herë që flasëm për tonë, flasëm me ftyrë të busqeshun, flasëm me plëtë dashni, me plëtë vëllnet, që të i atilë për besartin. Edhe sot, edhe se natërish shumë shtirë, por unë të duha, nështë në shumë shtje me përmbledhë këtë ato që kemi kalu me besartin, po, në tash, momentit e mira, kujtimit e mira që kemi kalu me tonë si unë, si familja, si shoqënia, në bojmë me kujtu besartin si njeri ma të harreshëm, njeri shumë i dashur për gjithë, dhe njeri që sot e si emër edhe si figurë, është e panishëm edhe në shkollë, edhe në bibliotekë, edhe gjithë rrethin ku jetuj. Qëndrim, nuk duat t'hymë më shumë detajet e tjera, sepse po e thajmë prapë që e kam parasysh që është shumë shtirë dhe për më tepër kur je edhe në një studio televizive që ti nuk je mësu shumë parë si që ke pas disa paraqitje. Qëka duat që thëmë tjetër pas këti rëfimi është e tepër, pos që ty t'falendroj që erdhe në tokë, jam shumë i bindur që edhe këj rëfimi joti ka që fort do tjetë frimëzim për gjithë të tjerët, për gjithë ata që përbalën me histori të tila, me histori të ngjashme, sepse është e pa mundë, gjithë e kalojmë në për këtë jetë edhe po të përbalën me ty dhe gjithë atyre që në kanë qëndru edhe në kodë vështira bashkë, në qëndrujnë edhe tash, po të më thonë që një jetë sprovohet me shumë gjona, po rëndësishme është që të mos dërzojmë para tyre, të vazhdojmë jetën, të punojmë, të jetojmë, po dhe të jemë forcë në mbështetje për të tjerët. Uroj që të kemi iniciativa të tilla, po jo ndoshta si rasti jem, po edhe të jemë po të tilla të mos dërzojmë para tyre, të vazhdojmë, të kontribuojmë dhe dhimbjen edhe humbjen të shëndrojmë mbështetje për të tjerët. Faleminderit shumë, ty shumë suksese, uroj që të shkojnë punë ashtu siç ti dëshiron, të realizojnë gjithë ato ëndra tua, edhe faleminderit shumë. Faleminderit edhe. Shkues të KTV-s, ky ka qenë toku i parë për këtë sezon, do të takohemi bashkë të shtunën tjetër. Natën e mirë.